إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الله سبحانه وتعالى أفلندرويم Vetëm prej ti ndihmë dhe falje kërkojmë, salavatet dhe selamet tona i adërgojmë dashurit ton, Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam, familjes ti, shokve ti dhe gjithë atyre që pasojnë rrugën e ti deri ditën e gjykimit. Vëllezër nderuar, me lejen e Allahu subhanahu wa ta'ala, vazhdojmë edhe më tutje së bashku, me edukatën të cilën e kemi filluar dhe shpresem që të edukohemi ashtu si Allahu është i kënaqur me edukatën e besimtarit, me edukatën me cilën duhet pajiset dhe dëvishet çdo musliman, me edukatën më të mirë, edukatën e Kur'anit dhe Sunetit. Me lejnë Allahu subhanahu wa ta'ala, do të ndalemi të themi disa fjalë në lidhje me një edukat e cila ka të bëj me një ibadet të rëndësishëm, e cila ka të bëj me një ibadet të madhë në dinin Allahu subhanahu wa ta'ala, e cila ka të bëj me një kusht prej kushteve të mëdhajat islamit. Pasi kemi folë ma herët në lidhje me edukatën në namaz, edukatën në Ramazan, edukatën në pasuri që ka të bëjë me zekatin, me lejnë Allahut Azza wa Jall, pasi që jemi afër një ibadetit madh, do të ndalemi të themi disa fjalë në lidhje me edukatën e haxhit, i cili është kusht i pest i islamit, i cili është ibadet i veçantë i këti dini, ibadet i rall i cili nuk gjindet në fe tjera, në popuj tjerë, i cili veprohet prej muslimanve dhe i cili e ka një shpërblim të madh të Allahu subhanahu wa ta'ala. Haxhi, ku në një vend, në një shtëpi të Allahu subhanahu wa ta'ala, të bohen musliman prej gjithë vendeve, të gjithë në një pamje, të gjithë në një ibadet caktuar, pa dallim ngjyre, pa dallim moshe, pa dallim pozite, pa dallim pasurie, pa dallime tjera, po të gjithë dalin ashtu si kërkon Allahu Azza wa Jall në një veshje të vetme, i bëjnë ibadet Allahut Azza wa Jall. Është një ibadet i madh, i cili nuk gjindet askund, nuk ka dikund të mbotë, dhe nuk ka fe, dhe nuk ka asgjë diçka që i përngjan haxhit këtij ibadeti të madh. Dhe shpërblimi i tij është shumë i madh. Sa është shpërblimi, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kush e ban haxhin, shkon në haxh dhe nuk i ka dy gjëra, a një prej tyre marrëdhëniet intime apo gjërat që e çojnë deri në atë, dhe e dyta nuk i bën gjunahe Allahut Azza wa Jall atje, kur kthehet prej haxhi kthehet sikur në ditë që e ka lind nana e tij pa gjunahe. A vetëm ky hadith mjafton për të kaluar edukatën e haxhit, edhe pse argumentet janë shumë në lidhje me shpërblimin e tij.
prej edukatës haxhit është që besimtari muslimani këtë obligim, këtë ibadet të madh ta bën atëherë kur e ka kohën e tij dhe jo atëherë kur njeriu të plaket dhe t'i kryen gjitha gjërat gati dunjas ti e pastaj në fund të shkon haxh ashtu siç praktikohet në shumë vende tona. A kur t'lidhet për haxhin, për haxhilerët, automatikisht shkon mendja te kush? Te pleqt. A haxhilerët pleqt, ndërsa në realitet haxhi nuk është vetëm për pleqt apo vetëm për tritë e kështu me radhë. Haxhi është për gjithë ata që i plotësojnë kushtet dhe ju bëhet obligim atyre. Thot Allahu Azza wa Jall: Walillahi ala nasi hijjul bejti men istata'a ileyhi sabila. Allahu Azza wa Jall e ka bë obligim haxhin që njeriu të shkon dhe ta kryen atë kush ai i cili ka mundësi. Çfarë mundësie? Ai i cili ka mundësi shëndetësore, fizike dhe ka mundësi materiale, ka pasuri për ta kryer haxhin. I ka këto dy mundësi dhe nuk e ban haxhin, sipas shumë dietarëve, çdo kohë që e kalon ka gjuna ndaj Allahut subhanahu wa taala. Dikujt i bëhet haxhi obligim në moshën 20 vjeçare, dikujt 30 vjeçare, dikujt 60 vjeçare kështu me radh. Secili kur duhet ta ban haxhin? Kur i bëhet obligim. A për dallim prej asaj e cila bëhet në për shumë vende tona. Ndoshta ka pasuri, ndoshta ka mundësi, ndoshta i ka krejt dhe nuk e ban haxhin. Bilas që e shtin në list atë planeve ti, as që e ban muhabet me shkun haxhin. Pse? A ka kohë për haxhin? A i ri jam unë? Ose smuj unë e kisha shku, po smuj me mbajt. A se haxhin duhet me mbajt, mande. Muslimani duhet jetë musliman para haxhit edhe pas haxhit. Ajo pas haxhit du të muruj, po para haxhit bën çka dush. Jo, a besimtari e ka obligim haxhin kur i ofrohen dhe i plotësohen këto dy kushte, këto dy mundësi. Pastaj është prej edukatës ati i cili shkon haxh, pasurin me cilën shkon haxh ta ketë pastër prej halalit. A sidomos në këtë kohë që pasuria e shumë njerëzve përzihet, që harami hynë në për shumë pasurit muslimanve, pasuria tjetë e pastër, halal, dhe me atë pasuri, njeri u shkon në qabe, njeri u shkon në vendet e shenjta, njeri u shkon të i ban ibadet Allahut Azza wa Jall, nuk shkohet atje me pasurit kamatës, as nuk shkohet atje me pasurit dëvjedhur, as nuk shkohet atje me pasuri që është bën shit blerjet haramit, po pasuria duhet të jetë e pastër. Nga se nëse nuk është pasuria e pastër, atëherë është pikpyetje edhe ibadeti i tij. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: vjen një person i raskapitur, i pluhrosur, flokët e shprishura, dhe fillon i ngri duart dhe thot: ja rab, ndërsa ushqimi ti ka qenë haram, pije ti ka qenë haram, veshmbathje ti ka qenë haram, si do t'i përgjigjet ati Allahu Azza wa Jall? Si do t'ja pranon ati Allah i badetin kur ai gjitha gjërat i ka pre haramin? Ashtu si shta pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: një pjesë e trupit e cila formohet prej pasuriz në haram, zjari ma shumë ka për parsin dhe i saj. Një pjesë e trupit që ti ke hangër ke pi me haram, ajo pjesë e trupit që është formu dhe është forcun trup, gjehenemi ka ma shumë për parsin dhe i saj. Allahu na rujt. Pastaj kërkohet që besimtarit përgaditet për në haxh, a të bëhet gati jo vetëm me gjërat e dunjas, a me mbush çantën, me mbush kuferin, teshat, krejt çka i duhet, e ka gajle, mos haron diçka se koha e gjatë, haxhi ka mund, ka atë e kështu me radh. I jep përparësia saj. Para kësaj duhet përgaditet me diçka tjetër. Çka? Duhet përgaditet njerë me zemër, me shpirt, përgaditet se është duke shku me e bo një ibadet të madhë. Çka? Duhet pëndohet Allahu Azza wa Jall.
Duhet ta pastron zemrën e tij prej gjunaheve të zemrës. Duhet pastrohet me gabimet që i kanë dhe muslimanve. Duhet ju kërkon halal atyre që ju ka bo zulum. E kështu me radhë, përgaditet njëherë nga ana shpirtrore. E pastaj, let përgaditet edhe nga ana e dunjas për gjëra që i duhen. Tha Allahu Azza wa Jall, wa tazawwadu. A boni gati, merë një gjëra që ka ju duhen. A bo unë e shkojnë qabe. A s'ka problem, nëse Allahu edhe atje nuk furnizon kur. Jo, ajo është në regull, Allahu do të furnizon. Po ti merë i sebepet. Wa tazawwadu. Fa inna khayra zadi taqwa. Edhe pse ato që i merë me veti, më mira prej krejt atyre, është takvallëku. Po për fatë keq ka raste që dikush edhe kur bëhet gati me veti merë, a edhe harame. A bëhet gati për me shku në haqë po, i mbush sende që ka i duen po, pa marë edhe ne haram me veti, a problem është, si do mos kush, a duhan gjitë, a problem se ndështë atje në qabe, ku me dita ka malborët kuqe, a edhe problem, duhet mi marë me veti, shtekat e cigareve i merë me veti për ku, është duke shku në haqë. Allah në arrujt, kjo është fatkeci. Allah Azza wa Jall thot, el haqju është hurum ma'lumat. Haqji është në disa muaj caktuar. Fëmën farada fi hinne el haqje, fela rafetha, wala fusuka, wala gjidale fil haqj. Aji cili e ka obligim haqjin dhe shkon atje, fela rafeth, jo mardhani intime dhe as gjërat që qëjnë deri atje, wala fusuk, dhe as gjunahen haqj. Me i marë gjërat që i ban gjuna, Allah të azza wa jall, kjo është një prej gabimeve të rrezikshme, wala gjidale fil haqj, dhe nuk ka polemikat kota besimtari i cili shkon për të bo haqjin. Pastaj, për edukatës ati i cili bot gati për në haqj, dhe aji i cili shkon në haqj, ta kitë parasysh se haqji nuk është shëtitje, nuk është turizëm, nuk është ekskurzion, a haqji është ibadet i rëndësishëm. A jo me shku me vizitu, a e ka po qabën anë televizor, se ka po kështu të shkoj të asho, a ku me hezë disa vende në për Evropë, jëmë konë edhe në disa shtete tjera, të shkoj të asho edhe atë vend. A haqji nuk është turizëm, haqji është ibadet i rëndësishëm, andaj besimtarit më shumë para se të niset duhet t'i intereson ibadeti se sa gjërat e dunjas. Shumë njerëz ju intereson si janë hotelet, si janë ushqimet, si janë këto, si janë ato, nuk i intereson shumë si do t'jetë ibadeti. Ti a do me shku në haqë, po me ka shku në haqë, a cili e ka ma lirë, a jo, cili i ka kushtet ma të mira, jo, cili, me të cilin ibadetin e ban ashtu si Allahu e kërkon prej teje, cili ta mundson dhe të ndihmon dhe ta lehtëson që ibadetin ta bësh sa ma mirë. Nga se ka prej organizimeve ndryshme, ka organizimet lojlojta, ka njerë që nuk ju intereson, nuk ndjen përgjësi për ty, ndërsa ti duhet ta kesh gajle edhe shokun me cilin shkon haqë, edhe atë që e ki afër veti, në karrik gjatë udhëtimit, po edhe atje, duhet të mundosh ta zgjedhish, me ka një duke shku në haqë, me dikan di cili është musliman i mirë, që kur e shet ti të bëj ibadet, të shtot vullneti edhe ti me bëj ibadet. Apo me dikan i cili intereson dunjaja, edhe kur don ti me bëj ibadet, aj nuk të len të të bëj muhabet. A dhe kjo është problem, ta zgjedhish, me ka një duke shku në haqë. Me zgjedh një musliman të mirë që ta lehtëson ibadetin dhe ta lehtëson mënyrën më të mirë për ta kry haxhin. Ka shumë njerëz që i kalojnë edhe ditët më të mira, ditët e shtrenjta atje jo si kërkohet prej tyre. Edhe në Arafat, ku është vendi, momenti që ti të bësh shumë ibadet. Kam përmend dietarët thënë kemi pa raste, unë si kam pa vetë, kam pa njerëz në haxh në Arafat duke lutë shah, duke lujt letra, a me karta në Arafat, ose shtash me telefonat, e kështu me radhë, a me hum kohën kotë, në dhe vend ku kërkot prej ti ibadeti. Andaj, do të ketë kujdes besimtari, dhe ti kushton rëndësi ma shumë,
anës ibadetit se sa anës dunjas, edhe pse dhe ajo është e rëndësishme, ma e rëndësishmja është që ibadetit bëhet ashtu si duhet. Pastaj, është prej edukatës që haxhi, ky ibadet i madh, i rëndësishëm, që shumicës, apo rallë prej njerëzve që ju shkon mendja, që edhe këtu mund të hynë si e fasia. Haxhit bëhet vetëm për Allahun Azza wa Jall. A njeri ju shkon haxh po, për çka? Do mu nisë për haxh po, cila është arsia? A jam duke shku vetëm për hirë të Allahut Azza wa Jall. Jo me shku që kur të kthehem, me thirë haxhi. Ose, nëse dikush nuk thirë haxhi, apo thirë me ndonjë emër tjetër, dhe ti hidhrohesh, ti e me kuptu që haxhin nuk e ke bo bashkë si duhet vetëm për Allahun. A haxhi bëhet vetëm për Allahun Azza wa Jall, jo për diçka tjetër. A për fat keq ka njerëz të cilët nëse nuk i thu haxhi filani, po unë për çka jam kon haxh? A jam kon haxh po? A ti e nënçmon ja humb atë ibadetin që e ka bo jo. Ani ti për respektit normal, i thu nuk ka problem. Po qëllimi i ati i cili shkon nuk duhet t'jetë emri. Gjithashtu nuk duhet t'jetë gjëra tjera të cilat kanë mundësi që e fusin sy e fasin zemër. Sidomos këtë kohë, a dali një në xhami me falë namazin, nuk reklamohen, nuk fotografohen, a gjërën Ramazanin e kështu me radhë, ndërsa kur shkën haxh, fillojnë reklamat, fotografin nga gjitha anë, dhe kjo nuk është në rregull, këtu është rrezik se hin shejtani. Hala pa unis, fillojnë fotot. A tu shku me hip në autobus apo në aeroplan. Tu hip, hipi, unis, zbriti e kështu me radhë. Mos flasim për atje që ka njerëz në qabe, i ban fotografi vetvetes në Facebook. A Safa Merwa, një fotografi në Facebook. Në Arafat, një tjetër në Facebook, për çdo hap që e ban rri në Facebook dhe ju të regon tjirëve qka është duke bo. Ku është ibadeti? Ku është sinceriteti? Vetëm për hirë të Allahut subhanu e tala. Ai krejt ajo procedur, krejt është ibadet ndë Allahut Azza wa Jall. Ibadetin që e bën, a ruje dhe bënë për Allahun Azza wa Jall. Ajo më mundu dhe me i përhap dhe me i reklamu ato gjëra që i bën. Bile dhe nëse të kap, a je duke bo ibadet, je duke u falë, je duke bo tawaf, je koncentru, je përqëndru, je duke ndje me shpirt, i badetin që e ban, me të kap dikush tjetër në fotografia po një gjizim, ty do të të prishe qefi. Pse? Ajo të bëdë vetëm për Allahun Azza wa Jall. A mos të të shohin tjerët, nga se ku të shohin tjerët, fillon rreziku. Dhe ka rrezik, dhe ka mundësi që pastaj i badeti mos jetë në regull para Allahut Azza wa Jall. Pastaj është prej edukatës, njeriu i cili don të kryjnë këtë ibadet, vendos që të aban haxhin para se të niset, ti mëson regullat e haxhit. A do me shku në haxh po, duhet t'i dish gjërat kryesore spaku që janë të haxhit, cilat janë ruknet, shtyllat kryesore, që pa to haxhi nuk vlenë. Cilat janë uajibet që nuk guxon me ilon, cilat janë sunetet, cilat janë gjërat që ta prishin haxhin. E kështu me radhë, gjërat e haxhit, ai i cili shkon haxh e ka obligim farz ajin me i dit. Dhe njeriu mund nis për xhami, që xhamia është afër. Niset për xhami, s'di çfarë namazi ka me fal. Sa rekat ka me fal. E kështu me radhë, është katastrofë. Munis për dikun afër, po i ban të hollat, përgatitet, shkon me mija kilometra, është duke shku dhe nuk e di çka ka me bo. Çka ki me bo në haxh? Çka të bajnë krejt edhe unë? Ose është hoxha për para, aj para gjëmati mrapa, nuk është në regull. Po si, i badeti duhet bëhet duke e dit, a ende para se me shku, çka ki me bo t'in këtë i badet? A ti ka mundësi me pas një mësus i cili ta lehtëson, po jo ti mës dish kur gjo, qka i duke bo, e pastaj për fat keq, kur të kthehen, a eshe një avë, dy, tri, e pastaj dikush të bën pyetje, ho gjo, kam qenë haqë, ama këte se kam bo, am vlen haqëi,
Kam qenë ama ketë e kam bo gabim, a duhet theri diçka, e kam bo këte dhe këte kështu. Jo kur të kthehet, jo kur të kthehet prej haqji, kur, para se me shku në haqj, edhe pse ka disa vende, pak prej vendeve të cilat organizojnë kurs me haqjilerët, para se të nisen haqjilerët, e mësojnë mirë i badetin, e pastaj shkojnë atje dhe kanë të gatshme, dhe kanë letë me bo atë, ndërsa në vende tona nuk ekziston ky organizim, ky lloj kursi për mësimin e ibadetit, po me gjithat, se cili duhet mundohet, një libër të vogël, apo një ligjerat, apo diçka, apo një konsultim me hoxhën që e ka afër, që ibadetin të ban, ashtu si Allahu është i kënaqur. Dhe kur shkon atje, ti din gjërat që i duhen, dhe ti din gjërat që nuk i duhen, ti din të mirat dhe ti din gabimet. A ka raste që njerë shkojnë haqë, a bohen gabime, bohen gabime plot, bohen bidate, bohen shirkijate, bohen gabimet loj lojta, ndërsa njerës kanë shku me i bo i badet Allahut Azza wa Jall. A dhe kjo është problem, dhëtë mi dit gjërat para se me shku, nga se ka mundësi kur shkon atje, e shet dikan duke bo diçka po, shkon edhe ky me e bo. E shet dikan tjetër e ban një gabim, shkon edhe ky me e bo e kështu me radhë. Dhe kjo është rrezik. A ka bidate, ka edhe shirkijate. A ka mundësi me shku në haqë dikush, me i bo shirk, Allahu Azza wa Jall, a ka mundësi. Edhe pse ka për njerëzve të cilët ofendojnë, edhe shpifin, në emër të kritikës kundër vahabizmit, a dhe flet kundër disa gjërave kinse, a ka dikush i cili thret në një rrug tjetër prej asaj që thret Allahu Azza wa Jall. Ju keni dëgju prallat e njerëzve të cilët flasin kundër vahabizmit, a vahabizmit në thojza, ka për njerëzve të cilët shpifin pa kur far ndërgjegje, pa kur far turpi, dhe thonë: a kur shken haqjilerët atje kujdes, nga se kur të shkon njeriu me vizitu varin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dalin aty disa polis dhe thënë: jo varin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, po ku duhet me shku? E drejtojnë rrugën e kujt? E qenë të vari Abdul Wahabit, e qenë të shpi Abdul Wahabit. Mos e vizitoni pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, kënd viziton Abdul Wahabin. A ndodh kjo? Apo sa njerë shkojnë haqë, a me qenë 1, 2, 3, edhe ti tjerët mundesh me i manipuluash e letë, me miliona njerë shkojnë haqë, kujt i ka ndodhë? A i ka ndodhë dikuj gjatë gjithë historisë, me i thonë: jo, të varri pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ku me shku? Të varri Abdul Wahabit. A na udhu bila shpifjet, hap të asparat gjithë njerëzve, po për fatë kejtë, sot njerëz gënjen, shpifin, nuk turpron dhe nuk skuqen fare. A dhe ka njërë që nuk e din dhe s'myn me dalu cila është e vërtet dhe cila është gënjeshtër. A nga si janë mësu njërën me gënjeshtra dhe nuk ju ndryshon pamja, nuk ju ndryshon qerja. A ka raste që bëhet shirk edhe në ato vende, bëhen shirkijate, dhe këte s'ka mundësi me mohu askush. Por atë ka njërë që rinë roje edhe të vari i pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sa ajo është vari i pejgamberit Allahut që kalot dhe jepet selam, po nuk është vend për të adhuru varin e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. A ka njerëz që dëshirojnë të adhurojnë, apo edhe bëjnë adhurime në ato vende jonde Allahu Azza wa Jall? Ka njerëz, dhe na i kemi pa me sy ton, po dhe ata që kanë qeni kanë pa gjithë plot raste të cilat ndodhin gabime dhe ndoshta edhe shirkijate. A shë njerë që dalin e për kodra, a dhe marin dhe, i mbushin keset, kur kthejnë vendet e veta, a pak dhe i ahudh në kry fëmis, që t'i heci jetë ambar, pak dhe i ahudh ati të smurit, që Allah t'a sharon, pak dhe ati që s'ka fëmi, Allah t'ja fëmi e kështu më radhë. I shë njerë duke i prek muret e mërmerit, stubat, që s'ka kur fardamje dhe dobije prej ti, po, ma diko është ky, është atje në vendet e shenjta, prek shtyllat, prek trupin, prek bereqet prej shtyllave të mërmerit, ka gabime plot. Apo ti kur flet kundër gabimeve, të cilat i përkrajnë sufit, i përkrajnë dervishët,
të cilët paraqiten emër të hanefizmit dhe jo emër dervishizmit, e shetë që ai patjetër për të mbrojt vetë veten, duhet të akuzon dikan tjetër. Dhe dhe gjon prallat quditshme, a njerë diqenë haqë me vizitu varin a Dulehabit. Bile këta vahabistat jo vetëm kaqë, këta ka ndosht edhe me digë varin e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, këta e mpralla që fmive me au të regu natën edhe fmit nuk t'i besen. A nuk i besen, s'ka musliman bisi përfaqen e tokës që don t'a djeg varin e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Që don t'a prish qabën, që don t'ban gjëra që nuk i ban edhe muslimani më i dobët mbisi përfaqen e tokës. Dhe ai i cili vetëm i shku në zemër me dasht me bo, ai ma nuk logaritet musliman. Vetëm me dasht, ani se nuk mundet me bo, me dasht, a une du të prishet qabja, automatikisht del prej dinit Allahut. Une du me dik, varin edhe trupin e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, automatikisht ai ma nuk është musliman. Po ka njerës të cilët, thrasin sunetin e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, bashkëta qenë kanë kundër pejgamberit të Allahut. A subhanallah, janë pralla çuditshme, po a shiten, a sidomos në këtë kohë shitet gjithçka, që nuk shitet as në pazar, as mende tjera, po në lajme, në ligjerata, në vende, ku flitet, në emër të islamit, shitet gjithçka, andaj besimtari duhet jetë i kujdesshëm, që para se të shkon haxh, atë kitë kujdes t'i mëson regullat dhe t'i din gabimet që bon atje dhe që mos t'i ban ato gabime që të ruhet dhe t'a ketë haqin sa më të mirë dhe sa më të plot. Pastaj gjithashtu është për edukatës që besimtarit përgatitet para se të shkon haq edhe me një cilësi e cila atje shumë e rëndësishme. Çka duhet të merë me veti shumë sabër. Shumë sabër do të merë me veti, nga sa atje ka njerë shumë. Më lidhe njerët prej çdo vendi, se cili e ka të mentalitetin e vetë, se cili e ka të mënyrën e vetë, se cili e ka të gjindjen e vetë, besimtari duhet banë shumë sabër. Anë tawaf e shtin dikush. Atje në vendin tjetër i duket shumë nxehtë. Atje në hotel ndoshta kushtet si dalin si duhet. Ushqimi e kështu me radhë, fillon njerëz dhe nervozohen shumë, në vend se atje të ketë sabër sa më shumë. Edhe nëse ndonë do një gabim prej dikuj tjetër, besimtari duhet tjetë zemër hapur. A e shkeli dikush? Po normal që e shkeli dikush, se aty ka miliona. A e shkeli dikush, fillon nervozohet. I dyti, ja im nervozën ala ma shumë. I treti, kur e shef fillon me fol fjalë, që nuk i takojnë një besimtari, jo atje, as në vende tjera e mos flasim për në qabë. Asi kur ai personi që e ka dëgju një prej muslimanve, ka qenë aty afër, e ka dëgju dikand duke i thonë disa fjalë, e ka shkel dikush. A shqiptari edhe atje, problem, a me nervozën, e shkel dikush njëherë, dy, tre, thot e halltihe loçk, a ku në qabë, halltia sos punë, pse, se ja shkelin komë. A dhe kjo është rrezik, kjo është në udhë bila, ti shkelin kom normal, ka mundësi me ndodhë gabim, po me gjithat qka duhet jetë besimtari zemër hapur, dhe ti ki mundësi, me pengu dikant, ty ka mundësi, me të pengu dikush, po këtë gjëra nuk duhet miren parasy shumë, nga se qëlimi është dikun tjetër dhe i badeti është maj rëndësishëm, se sa këtë gjëra të caktuara. Gjithashtu bëhet gabim edhe kur të bohen, kur afrohen njerëz, të puthje e gurit zi, a dhe shtyhen, atë shumë sa që ndodhin pastaj probleme edhe matë mdhaja. Puthje e gurit zi, është sunet. Nëse e puth, kish problem. Nëse jo, nuk ka problem, haqë është në regull, po për fat ke shenjë njerë, duke u shtyja shumë, sa që pastaj u ndodhin edhe probleme shëndetësore. Pse? Nga se natë kalablak të madhë, a e ka vendos, ja me pudh gurin e zia s'ka, dhe kjo është problem. A bile për fat keq ka raste edhe te grat, hy nat kallablak, nat mes të madh njerëzve dhe mundon mu shty me pudh gurin e zi. Pudhja e gurit zi është sunet, nëse e pudh, në regull. S'ki mundësi e prek me dorë dhe e pudh dorën, ketë është në regull. S'ki mundësi prej largë vetëm me qënë dorën dhe nuk e pudh fare, krejt është në regull.
Edhe nëse nuk e ban, nëse e lën një sunet mangu, ma mirë, me lën sunetin mangu, se sa mu shty, edhe mu sakatun mesin e muslimanve, nga se kjo nuk është ajo që kërkohet. Gjithashtu, ka fundi, kur haxhilerët e kryn haxhin, i kryn shumë obligime, ka fundi e kam pa tjetër, a si pas traditës, që dalin dhe të marin disa dhurata, disa bakshishe, dhe për fat keq, shumë njerëzve ju kalon kohë gjatë në për pazare, në për vende ku duhet me ble gjërat që ju duhen, dhe ndoshta ik namazin qabë, ndoshta ik namazin xhamit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ndoshta ik në disa ibadete duke u marë shumë me këto gjërat dunjas, a ban me ble, ban me ble dhurat, s'ka problem, po jo duke u marë me to, me ik disa ibadete të rëndësishme, të cilat pastaj kur të kthehet mos ka mundësi me i kompenzu ato. Andaj, nëse blen në kohën që nuk i ik ndonjë prej ibadeteve. Dhe e fundit, edhe pse tema shumë e gjatë, e fundit që e përmendim është prej edukatës, ati i cili kthehet prej haxhi ti përmend gjërat e mira që i sheh atje, kënaqësinë e qabës, kënaqësinë e ibadeteve, kënaqësinë e ndjenjën që e ndjen atje duke adhuru Allahun Azza wa Xhel, dhe mos të merret shumë duke i porgoju ata, duke i përmend gabimet e tyre, duke i përmend të metat e tyre, nga se na e dim që ka gabime dhe ka mangësi dhe ka të meta, po me gjithatë a ibadeti është i madh, numri është i madh dhe ka vështirësitë ndaja dhe ndodhin gabime, mos mu marë shumë madh në çmimin e arabëve, se arabët janë për kurgjo, arabët kanë betë mbrapa, me bo mjalon dikuj tjetër, a disi e banë e kështu me radhë, mos mu marë shumë madh tim, po mu marë ma te cila është e hajrit dhe dobishme, dhe ai që nuk ka qinë, kur ti dëgjon muhabetet, të lakmon, shkon atje dhe jo ai që nuk ka qenë të mërzitet dhe mos të formalohet për këtë vend bekuar, këtë vend shenjt, në lusim Allahun Azza wa Xhel, ata të cilët e kanë kry këtë ibadet, ata që e kanë kry haxhin, Allahu t'ja pranon. Ata të cilët nuk e kanë kry dhe nuk kanë mundësi, Allahu t'ja mundëson. Ata të cilët shkojnë këtë vit, Allahu Azza wa Xhel këtë ibadet t'ja ulehtëson, ibadetet e tyre Allahu t'u pranon, me edukatën e Kuranit dhe Sunetit Allahu gjithve të na edukon. Walhamdulillahi rabbil alamin, wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.